Në rrethin e Bulqizës, rreth 189 maturant kanë dhënë për herë të parë provimin e gjuhës së huaj. 189 gjimnazistët e shkollës së mesme Bulqiz, Krast, Zerqan, Shupenc, Fush Bulqiz dhe Ostren janë ushtruar testimit për një nga katër gjuhët e huaja të cilat kanë patur në shkollë: anglisht, italisht, frëngjisht dhe gjermanisht, ku 176 maturant kanë zgjedhur tezën e anglishtes dhe 13 maturant kanë zgjedhur tezën e frëngjishtes. Provimi nisi rreth orës 10 të paraditës së sotme, ku zgjati 2 orë gjysmë. Tezat e provimeve nga maturantët janë zgjedhur sipas shkallës së vështirësisë së testit, të përfshirë në 3 grupe: elementare, mesatare dhe për nxënësit e mirë. Shumë nga maturantët u shprehën për mikrofonin e televizionit të Bulqizës se testi nuk ishte i vështirë. Jemi munduar të marrim pikët maksimale, than ata. 25 pyetje, kemi me zhvillim dhe me alternativa. Po, mendojmë se kemi dalë mirë sepse niveli i provimit ka qenë i thjeshtë. Ishte provimi i anglishtes. Po mirë, nuk ishte shumë i vështirë. 25 pyetje. Kemi bërë. Ishte shumë i thjeshtë. Si u ndjet sot në provime? U ndjem fakt emocionuar, po besoj se i zgjidhëm të gjitha me sukses. Ishte i vështirë provimi? Nuk ishte shumë i vështirë, besoj që ishte normal, i thjeshtë. Shpresojmë që kemi dalë me sukses. Mirë pafshim. Sot kemi dhënë provimin, se? Po, kemi dhënë provim. Ishte i vështirë provimi? Jo, nuk ishte shumë i vështirë, po i bukur. Emocione mjaft, sa duash. Sa pyetje kishe për provimin? Kishte 25 pyetje me sot diun, po. Shpresojmë se keni bërë diçka më. Po, kemi bërë. Asnjë gjë, mirë pafshim. Antari i Komisionit të Maturës Shtetërore në Agjencinë Kombëtare të Maturës Shtetërore për rrethin e Bulqizës, Kujtim Kërkuti, u shpreh se procesi i zhvillimit të provimit të maturës u zhvillua pa problem, ku u monitorua nga stafi mësuesve të zgjedhur. Tashi sa po dolëm nga provimi i maturës shtetërore për gjuhën e huaj, të zhvilluar sot në qendrën e provimit Gjimnazi Bulqiz. Në këtë qendrën morën pjesë 176 maturant, nuk pati asnjë mungesë. Siç dihet, në bazë të rregullosjes së maturës shtetërore, qendrat e provimit përcaktohen në varësi të gjitha kriterëve që plotësohen në rregullore. Në këtë qendër provimi kanë zhvilluar provimin e gjuhës huaj Gjimnazi Bulqiz, Shkolla e Mesme e Bashkuar Zeqan dhe Shkolla e Mesme e Bashkuar Jani Fullnalli Krast. Kurse në shkollën Shefqet Tanxhi, që është edhe kjo qendër provimi, kanë zhvilluar provimin Shkolla Gjimnazi Rifat Manjani Shupenc, Shkolla e Mesme e Bashkuar Slanketa dhe Shkolla e Mesme e Bashkuar Elis Koçi. Pjesëmarrja në të dy shkolla ka qenë 100% e nxënësve. Procesi i provimit fillon ora 10, mbaroi deri në ora 12:30. Gjatë gjithë procesi monitoruar nga një skuadër administratorës, të cilët qenë korrekt gjatë gjithë kohës, dhe me që mjepet rasti i falenderoj të gjithë dhe besoj se gjitha provimet e maturës shtetërore dhe provimet e lirimit të jetë e njëjta korrektësi dhe i njëjti përkushtim nga gjithë ne. Gjatë procesit nuk patëm asnjë shkelje nga ana e maturantëve, sepse të gjitha drejtoritë e shkollave dhe mësues kujdestar të tyre respektivisht kanë punuar me rregulloren dhe i kanë sugjeruar dhe orientuar maturantët që në sallën e provimit të jenë sa më korrekt, sepse penalizimi i tyre i bën që ato të mos marrin pjesë në provimet e pasme që vijnë, për shembull të gjuhës huaj, të anglishtes, letërsisë dhe provimin me zgjedhje. Faleminderit edhe ju. Gjuha e huaj, ashtu si katër provimet e tjera, këtë vit certifikojnë përfundimin e shkollës së mesme, ndërsa për të hyrë në shkollë të lartë, detyrimisht duhet të merren provimet e maturës dhe nota mesatare e gjimnazit të jetë mbi 6. Në 11 qershor, maturantët do t'i nënshtrojnë provimit të gjuhës amtare. Në 17 është testi i matematikës dhe në 24 qershor dy provimet me zgjedhje. Ndërsa deri në 20 korrik, të rinjt duhet të jenë regjistruar online në portalin e Ministrisë së Arsimit në 10 del që ata preferojnë të ndjekin studimet e larta. Ndërkohë, korrigjimet e këtij provimi nuk do të bëhen në përrethe siç është bërë çdo vit, por për herë të parë provimet do të korrigjohen në Tiranë.